E nderuar drejtuese e seancës. O tempora, o mores. Parafolsi i biri i një aktori jashtëzakonisht të nderuar dhe një person për cilin rezervoj dhe kam respekt pavarësisht pikpamjeve të kundërta që kam. Sot në fakt duhet i thoshte shqiptarëve si ish ministër, zëvendës ministër i financave. Çfarë keni bërë ju për teatrin? Çfarë? 8 vjet në pushtet në fakt, sot ishte momenti t'i tregonit se çfarë keni bërë për kulturën. O tempora, o mores. Dëgjova ish ministrin e kulturës Bumqin. Ç'bëre Bumq për kulturën? Ç'bëre për teatrin? Aty ka qenë teatri. Dëgjova ato që kryeministri i thret profesor. 20 vjet Edi Rama pas ka dashur ta prishi teatrin. Ku ishit ju 8 vjet në pushtet? Pse nuk e vendosët monument kulture? 8 vjet në pushtet. Çfarë bët? 8 vjet në pushtet. Doli Pollo pastaj, mos mjaftoni do tjerët, një tjetër ministër. Çfarë bët për kulturën? Çfarë bët për kulturën? Është a kuptoni ku jeni katandisur, apo nuk e kuptoni ku jeni katandisur? Po, sot kishte edhe pyetje racionale. Po, kishte dy kolegë që i drejtuan pyetje ministrave. Pyetje racionale, po them. Të gjithë ne jemi të vëmendshëm deri ditën që do të shohim një teatr modern. Dhe sigurisht, pikë pyetje ka. Po, edhe ne. Çfarë forme do ketë ky teatr? Sa të mëdha do jenë hapësirat? Sa salla do ketë brenda? Si do të jenë aktorët? Do të jetë mjediset mjaftueshme? Çfarë duam? Duam një paçavure? Duam një karakatin? Apo duam një nrehin moderne dinjitoze? Kjo është diferenca midis jush edhe nesh. Sot në fakt, po përplasen dy mentalitete. Ne nuk e duam atë karakatin. Ne nuk mendojmë se i bën nder Shqipërisë. Ne nuk mendojmë se aktorëve të nderuar, shumë të nderuar, ku hyn dhe ish. Pra sot ne përballemi dy filozofi krejtësisht të ndryshme. Ne duam dhe mendojmë për ato që nuk jetojnë më, aktorët të nderuar, por edhe për të rinjt, edhe për ato që do të vinë nesër. Dhe mbani mend një gjë, do ja u them. Bijve dhe bijave tuaja. Mirë është që të gjithë këto që keni thënë sot e këto 3 muaj, në fakt i arkivojmë në mënyrë që ato mos kenë mundësi nesër kur të shohin ato godinë të bukur, të mrekullueshme, se ju nuk e keni parë. Ne e keni parë në mendjen tonë shumë kohë përpara se ajo të ndodhet. Se ajo të ndërtohet. Çfarë do t'i thoni? Çfarë do t'i thoni? Bëuni më pak larg pamës. Nuk keni shjuar as për etikë dhe nuk keni as një lidhje me estetikën dhe me të bukurën. Por ama, sot është momenti të reflektoni jo për veten tuaj, për fëmijët tuaj. Atë shesh që ju shihni sot, Edi Rama ka projektuar në mendje qy shumë vite përpara. Pazarin e ri, ju e shihni sot ka qenë. Dhe po mos kishit ardhur ju në pushtet, sot do flisni për vepra të tjera madhore. Bëni një vizitë. Shihni se ç'po ndodh ke stadiumi kombëtar që do të jetë. Shkoni pak dhe shihni turbinat.
jam pa diskutim, ju ndoshta, megjithëse brenda jush ka ca mendje racionale që unë kam besim që nuk thonë atë që mendojnë, por do ju ftoja, shkoni të shihni në shfaqje tek turbinat. Sinqerisht, kam qenë brenda 2-3 muajve të fundit 2 herë në teatrin, emri ka teatr, se është një ndërhinë e kalbëzuar, dhe kam parë 2 shfaqje. E kalbëzuar, po. Flamur. Dhe të them të drejtën, teksa shija shfaqjen interpretuar jashtëzakonisht bukur nga aktorët dhe regjizori i talentuar, dikush më trokiti ke supet e mia. Dhe tha, arsyeja tha, pse kam zgjedhur të jem në radhën e fundit, e dikush është sepse sa herë vi këtu, vi me frikë. Dhe në fakt sot është momenti, ja kërkova ministres, do insistoj nga ky moment e tutje atje nuk duhet hy këm njeriu. Derisa të filloj projekti. Kemi parë këto ditë. Mbajni mend dhe po ju them, kujtoni fëmijët tuaj se vite më pas kur të kthejnë kokën do thonë, ore baballarët dhe nënat tona kanë qenë këto, me këtë godinë të bukur pas kanë luftuar. Keni pas mundësi 8 vjet të tregoni me vepra konkrete që jeni në gjendje të bëni. Ishit 4 vjet në Tiranë, kishit Tiranën, kryetarin e bashkisë. Ju pas ka blokuar me Demek Edi Rama në 2 vitet e fundit. Po nga 2011 deri në 2013. Çfarë bëhet? Po mirë, nuk e ktheni kokën pas për të thënë çfarë trashëgimie i lat. Tregoni mo një vepër tregoni në 8 vjet ç'keni bërë ju për kulturën. Dhe të fundit, me zonjën Duka, me zonjën Gurakuqi, plotësisht legjitimuar të flasin, por me thënë drejtën e kam shumë vështirë pa mundur kur dëgjoj ish ministra të flasin. Ku ishit më? Çfarë bët më? Tregoni në gjithë Shqipërinë, tregoni një monument që e keni ruajtur, e keni restauruar, tregoni një projekt, tregoni më një teatr. Po ju ftojmë shkoni në Korçë, po ju ftojmë shkoni në Elbasan, po ju ftojmë shkoni ke turbinat. Ku ishit më? Ku ishit 8 vjet? 8 vjet ku ishit? Nuk ja bëni të pyetje vetës, të paktën të rinjt. Dhe keni ka të ndisur opozitën, nuk kuptoni pse jeni të kurrër, nuk kuptoni pse ka vetëm një grusht njerëzish që ju ndjek pas. Na detyroni të bëjmë opozitë pastaj. Se edhe kështu s'dim si thashu se nuk mund të rri vendi pa opozitë, kupton? Shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme. Ministër, ditni më thoni më një vepër më. Sot një pjesë e juaja, jo të gjithë. Një pjesë e juaja do të ishte kokullur. Dhe në fakt, në qoftë se do ta fillonit fjalimin duke kërkuar ndjesë për ato që s'keni bërë, hajde se mund thonim, po reflektojnë, po mendojnë për gabimet që kanë bërë, ju nuk keni zënë mend më. Prandaj them, o tempora, o mores. Do ta mbani mend këtë debat shterp. Nuk ka absurd më të madh që në këtë Shqipërinë tonë për 3 muaj të bëni një debat për atë që ju e konsideroni teatr kombëtar. Është turp për ju. Është turp që do ta kujtoni dhe do ju mbetet si njoll për gjithë ju kur shihni godinën e re. Dhe tash së fundi, mos më dali nga mendja, ditën e hënë puna vazhdon. Ditën e hënë kemi një propozim konkret për heqjen e tarifave roaming me Kosovën, ne kemi për gjithë vendet e Ballkanit, po braktisni komisionet, ka çështje shumë të rëndësishme, për cilat edhe qeverinë
duhet ta mbajmë accountable, edhe një sër çështjesh të tjera për cilat shqiptarët presin nga ne debate cilësore. Faleminderit.